Përshëndet i miqë, mirë se u takuam në këtë mësim të ri. Tema që do të tratojmë sot për C++ në të jetë pikërishë ka të bëjë me afishimin e dhënave në C++ ose një fëndryshme me temin printimit dhënave ose outputit ose në të shqipëruar mund themi dalja në C++ apo nxjerrja e të dhënave në C++. Le të vazhdojmë pa humbur kohë. Çfarë kuptojmë me këtë? Klikojmë pikërisht në këtë kategori. Atëherë, afishimi apo printimi të dhënave në C++. Objekti cut ose cout që kemi shpjeguar në mësimin e mëparshëm para ardhës së bashku me operatorin më i vogël ose me këtë operator, me këtë simbole, pra simbolin e shenjës më e vogël në matematik, dy shenja të simbolit më e vogël në matematik, tregojnë pikërisht ato që quhen output, ashtu bën për të nxjerrë të dhënat. Është shoqëruar kjo dhe një kut, është shoqëruar kjo me këtë operator, përdoret për nxjerr apo vler, për të nxjerrë vlerat apo printuar tekstin. Në rastin ton, neve këtu kemi marrë një shembull, kemi marrë një ushtrim i cili është zhvilluar në kompjuter. Dhe si që shohim në këtë rast, ne këtu kemi dy skedar të tipit .cpp, pjesë e të njëjtit projekt. Pra projekt në kemi të cëlluar dalja komente me kod burimor sources dhe këtu kemi dy skedar. Këta janë dy skedar të ndarë, të ndryshëm, brenda të njëjtit projekt dalja komente. Te këta dy skedar, main.cpp është pikërisht skedari primar dhe të gjithë skedarët e tjerë do lidhen pikërisht me të. Me këtë skedar, i cili përmban dhe funksionin ton kryesor, ndërsa printo funksion i jashtëm .cpp, ne kemi marrë këtu një skedar tjetër të ndarë nga skedari i parë, ku kemi marrë një funksion dhe këtë kemi paraqitur pikërisht në drejtarin djathas, një program fare i thjeshtë. Kjo është një program i ndarë .cpp, po është një program ku është ndërtuar një funksion. Jam përdorur dy librari thuri include iostream dhe thuri include string me aftësi globale të përdorimit të komandave në C++ si using namespace etc. Dhe këtu, po ta vëmre, ne kemi përdorur një variabël globale statike në mënyrë që kjo të jetë e vlefshme për të gjithë, për të jetë e vlefshme, të shtrihemi me vlefshmëria e saj në të gjithë skedarët e tjerë brenda projektit. Përsa i përket kuptimit të tyre neve nuk na intereson shumë, juve nuk do të intereson shumë kjo gjë se si funksionon kjo gjë, sepse këto gjëra përsa i përket skedarëve të ndryshëm në të njëjtin projekt do trajtohet dhe mësimet e mëvonshme, por që tani po i themi dy fjalë, atëherë është deklaruar një variabël globale e tipit string, statike e tipit string, emri së cilës është afishim dhe kjo variabël e tipit string ka këtë vlerë, pra inicializohet, i japim këtë vlerë dalja e parë nga një funksion i jashtëm. Atëherë, kjo variabël është përfshirë brenda një funksioni, vetë programi ynë përmban një funksion. Një funksion që kanë titulluar me emrin printo. Përsa i përket llojit të funksioneve, të cilët dhe këta janë trajtuar dhe do trajtohen më vonë, ne kryesisht kemi dy lloje, funksione që i krijojmë vetë ne apo funksione të gatshme nga programi. Por gjithashtu kemi dy lloj funksione, funksione që kthejnë vlerë dhe funksione void, bosh që na thjesht na funksione thjesht që përdoren për afishimin e dhënave. Ndërsa funksione që kthejnë vlerë janë ato kryesisht funksione llogaritëse, pra funksione me parametra. Funksioni ynë void printo me klapat, pra printo emri funksioni duke hapur rrethore brenda klapave gjarpërushe kaçurrele, ne kemi përdorur një metodë afishimi. Dhe po ta vëmre, kemi përdorur si out, pra direktivën si out, objektin si out, e shoqëruar kjo me operatorin më e vogël, output themi. Output i parë do jetë thjesht tre hapësira, kam lënë tre hapësira bosh, brenda thonjzave çift nuk ka asnjë gjë, edhe hapësira bosh nifet si e dhënë tipi string. Përsëri output dhe kemi përdorur gjithashtu afishim. Afishim, kemi përdorur pikërisht këtë vlerë. Afishim është pikërisht emri i variablës. Pra, kut afishim e ndajnë. Po ta vëmre, operatori si out në rastin e parë, objekti si out, shoqërohet në fillim me operatorin output,
Pastaj si out nuk përdoret më, kur ndodhet kur si out ndodhet në të njëjtin rreth pasi është përdorur një objekti si out, objekti put. Pra, operatori output mund të vazhdojë në vazhdimsi edhe në këtë rast kut output dy thonjza çift me hapësirë boshe ndërmjet. Kjo është na shërben për të pasqyruar më mirë të dhënat, për të patur një paraqitje më estetike. Përsëri operatori output dhe këtu është vendosur vetëm emri i variablit. Pra, ky funksion që ne kemi krijuar na shërben për ta afishuar njoftimin, dalje e parë nga një funksion i jashtëm. Dalje e parë nga një funksion i jashtëm. Dhe përsëri endline. Atëherë kjo është përdorur pikërisht në programin ton main dhe për ta kuptuar këtë gjë, ne e shohim konkretisht në code blocks, pra në programin ton code blocks dhe po ta vëmë re, ne kemi këtu dy funksion, dy skedar të tipit .cpp, pra .c++, ndodhen brenda të njëjtit projekt që kanë titulluar dalja dhe komente. Te ky projekt dalja dhe komente, unë këtu kam dy skedar. Skedari main, që është pikërisht programi ynë kryesor, me këta do lidhen pikërisht dhe programet e tjera dhe gjithashtu programi printo funksioni jashtëm .cpp. Atëherë te main.cpp, pasi kam krijuar funksionin të tipit void dhe me emrin printo që kryen këtë detyrë, ai do afishoj vlerat e një variabli që kanë titulluar afishin dhe ky variabël i tipit string dhe static që ka vlefshmërin për të shtrirë në çfarëdo lloj skedari, ky me emrin afishim ka është inicializuar me përmbajtjen dalja e parë nga një funksion i jashtëm. Dalja e parë nga një funksion i jashtëm. Atëherë, pra, funksioni ynë kryen këtë detyrë, shkojmë pikërisht te main.cpp. Si bëhet tani lidhja e funksionit tonë të jashtëm në një skedar të veçantë me main.cpp, që është ky program ynë kryesor ose funksioni ynë kryesor. Programi ynë ose funksioni ynë kryesor shohim ne që në int main, këtu kemi përdorur një metodë afishimi, pra si out. Se ky është qëllimi i mësimit, pavarësisht se ne kemi zgjeruar, e shoqëruar me operatorin output i them më e vogël. Brenda thonjzave çift kanë bërë njoftimin përshëndetje nga C++, fillim kanë lënë edhe tre hapësira këtu. Qofse nuk do t'i lija këto tre hapësira, do të ndilte në C fare afishimi, pra jo estetikisht, jo në mënyrë estetike, ashtu siç e doja unë, këtë afishim, atëherë 1, 2, 3, lë 3 hapësira. Përshëndetje nga C++. Endline është direktiv që më lejon të mua të kaloj në një rreshtë të ri në nxjerrjet e dhënave. Por njëkohësisht kam shkruar këtu më poshtë endline, kam shkruar printo. Printo, pra emrin e funksionit i ndërtuar pikërisht në skedarin printo fund jashtëm .cpp. Pra është pikërisht emri, është pikërisht ky emër. Atëherë emrin e funksionit. Përsëri kam kaluar një rreshtë më poshtë për output me si out endline, në të rastin ton si out e në DL, kjo më shërben për të ekzekutuar veprimin për kalimin në një rreshtë më poshtë, pra në ndërprerë rreshtin dhe do të kalojmë një rreshtë më poshtë. Dhe përsëri ne këtu kemi përdorur, pra ku ne përdorim edhe funksionet të jashtë nga një skedar tjetër në programin ton. Po ta ekzekutoj këtë programi që do të ekzekutohet, do të interpretohet pikërisht me main.cpp. Por main.cpp është i lidhur dhe me funksionin ton void, i cili na shërben te për afishimin e dhënave. Një afishim e realizon pikërisht programi main, pra përshëndetje nga C++, jo një, por disa, dhe këtu kut ne përdorim me funksion të jashtëm nga një skedar tjetër në programin ton, nërsa një afishim na vjen pikërisht nga funksioni printo i skedarit printo funksioni jashtëm. Atëherë kam dhënë build në run, pra për të ndërtuar dhe ekzekutuar këtë funksion dhe shojmë rezultatin.
flesim pak. Po, atëherë shohim që ne kemi disa afishime. Përshëndetje nga C++, dalja e parë nga një funksion i jashtëm, ne përdorëm edhe funksion edhe një funksion të jashtëm nga një skedar tjetër në programin tonë. Është e qartë. Dy afishime përshëndetje nga C++ dhe ne përdorëm edhe funksion të jashtëm nga një skedar tjetër në programin tonë. Realizohen pikërisht nga afishimi, metodat afishimi që ne realizojmë në main.cpp, ndërsa. Por, përsëri në këtë skedar, ne kemi gjithashtu e kemi lidhur të me një funksion të krijuar në një skedar tjetër, që me emrin printo funk i jashtëm, funksion i jashtëm .cpp. Për të realizuar interpelimin apo zbatimin e funksionit të jashtëm në skedarin ton main.cpp, neve na duhet të bënim një deklarim, pra void printo, e cila është pikërisht deklarimi një funksioni që një ndryshe si deklarimi një primitive, dhe në të rastin tonë bëhet deklarimi i emrit të funksionit bashkë me tipin e funksionit void dhe pastaj gjithashtu emri i tij si është vendoset në trupin e funksionit main ku të duam ne. Është e qartë. Atëherë kalojmë edhe një në prezantimin tonë. Por, sa herë mund të përdorim neve objektin kut, ne mund të shtojmë sa më shumë objekte kut që dëshirojmë, pra sa të duam ne. Në rrasin tonë nuk kam bërë kryesisht 3 afishime, jam bërë më shumë, po 3 afishime, është bërë një afishim nga në main pikërisht me instruksionin kut për shëndetje nga C++ online, pasta një afishim vjen nga funksionin në jashtë me emrin printo, dhe një afishim tjetër vjen ne përdorëm edhe funksionet të jashtëm nga një skedar tjetër në programin ton. Ne përdorëm edhe funksion të jashtëm nga një skedar tjetër në programin ton. Pra, ne përdorëm edhe funksion të jashtëm, ose që vjen nga një skedar tjetër në programin ton. Pra, kryesisht tre afishime, po, faktikisht janë zbatuar disa herë komanda kut, është zbatuar 3 herë kut, kut and line, gjithashtu bën të mundur kalimin në një ndërprerje të rreshën kalon në një rreshë më poshtë. A mund ta përdorim neve operatorin kut edhe më shumë? Sigurisht, atëherë kaloj pikërisht në programin tim, në int main, këtu unë mund të kaloja disa rreshta më poshtë. Dhe mund të thoshja këtu, pra kalojmë një, si out, kut, output, output, brenda thonjësave, në fal, japim instruksionin end line. Po, mund të thoshja kut, output, output, e në dëllë, end line, po përsëri në të njëtin resh, mund të bëja një output tjetër, pra e në dëllë. Është e qartë. Pra, end line, end line. Në këtë rast, unë e kam zëmbritur programin 3 reshta më poshtë. 3 reshta më poshtë, më thënë 3 reshta, pa 3 reshta më poshtë, unë mund të afishoj diçka tjetër. Këtu mund të thoshja kut, fundi i programit. Fundi i programit. E mbyllim fëndën qift dhe përsëri një end line. End line. Pra, gjitha këto metoda afishimi, operatorin kut mund të përdorë sa e të dua, kur operatori kut shoqërohet me output, output, kjo gjë ndodh vetëm në fillim të një reshti. Në qoftë se kam përdorë një kut, e shoqëruar kjo me output, output, kam zbatuar një instruksion, në rastin e dytë nuk e shkruaj më kut, sepse e zbatuar që në fillim njërë. Dhe në qoftë se jam në të njëtën linjë, ajo do vazhdoj të shkruaj vetëm operatorin output, output. Për output më mirë këtu mund të le 1, 2, 3, 4, 5. 5 apshtira boshe do të jetë fundi i program, do të jetë zhvendosur diku 5 apshtira nga e majta, do më thënë 5 apshtira boshe do këtë nga e majta, do të jetë zhvendosur 5 apshtira djatas. Atëherë, pas i kam për këtë gjë, shkoj të menuja build dhe opcioni build and run, ose kjo ndodhe dhe këtë buton e kemi dhe këtu build and run. Klikoj pikërisht e build and run, dërto dhe ekzekutojmë dhe në këtë mënyrë shohim rezultatin. Po,
ata vëmë re, ne kemi këto afishime, përshëndetja nga C++, dalja e parë nga një funksion i jashtëm, ne përdorëm edhe funksion të jashtëm nga një skedar tjetër në programin ton, dhe këtu kemi lënë 1, 2, 3, 3 hapësira bosh dhe përsëri fundi i programit. Është qartë, pra, ne kemi përdorë disa metoda afishimi, kemi përdorë operatorin CUT si OUT, pra CUT si OUT në mënyrat të ndryshme. E mbyllim, dhe besoj se është qartë gjithçka, në këtë rast ne kemi përdorur operatorin si OUT, por kemi përdorur dhe një funksion të jashtëm për afishimin e dhënave. Në qoftë do ta shkruaj përsëri printo të një vetëm emrin e funksionit, pikpresje dhe shohim rezultatin, japim përsëri, klikojmë të komanda build and run, në këtë rast afishimi dalje e parë nga një funksion i jashtëm dhe dalje e parë nga një funksion i jashtëm është përsëritur dy herë kemi shkruajtur funksionin ton në programin ton int main. Që do të thotë, me qenë se unë e kam shkruajtur dy herë, aq herë do afishohet pikërisht përmbajtja që realizon funksioni ynë printo. Funksioni ynë printo, që ishte pikërisht në skedarin e jashtëm, prito fung i jashtëm, pik të pëpë, kjo funksion kryen të detyr, afishon të pikërish këtë dalja e pa nga një funksion i jashtëm. Në fakt, në këtë program, në këtë projekt më sakt, unë kam përdoj shumë koncepte një kosish, pavarësisht të mësimi, si qëllim kam patur vetëm afishimin e dhënave, printimin, por unë këtu kam përdoj kuptimin e të dhënave, tipet e dhënave, për shembull në klasën tonë kemi një tip të dhënash, një tip variabli tipi string, kam përdorur kuptimin e variablave publik dhe static, kam përdorur kuptimin e funksioneve dhe funksionet void dhe lidhja tyre nga një skedar jashtëm me funksionin ton kryesor. Besoj se kam qenë qartë për këtë mësim, ishte dashur ky ishte mësimi për sot përsa i përket afishimit printimit të dhënave në C++. Miru pafshim dhe mirë takofshim në mësimet e tjera.